Luhatjet e forta të euros në kursin e këmbimit valutor në Shqipëri përgjatë 2 viteve të fundit e kanë gjunjëzuar biznesin e manifakturave. Largimi i brendeve, shkurtimi i numrit të punonjësve dhe deri tek mbyllja e plotë e fabrikave tashmë janë realitet. Përballë kësaj situate, përfaqësuesit e këtij sektori nga Shkodra lëshuan thirrjen e radhës për qeverinë që të ndërhyjë për të normalizuar situatën. Ajo çfarë dhimbset, dhe është e dhimbshme dhe është drastike dhe e frikshme nga ana tjetër, është pikërisht kjo gjumësi nga ana e qeverisë dhe mos reagim, asaj që ne themi, por që janë të bazuara edhe në fakte reale që sapo ju i pat. Koordinatori i pro-eksport, Florjan Zekja, thotë se rënje drastike nuk ka pësuar vetëm manifaktura, por një pjesë e madhe e sektorit që ndikon direkt në ekonominë e vendit. Janë manifakturat, janë sektori bimëve mjekësore medicinale, janë agropërpunimi, janë fermerët, normalisht ato eksportues, janë përpunimi peshkut, është turizmi, janë prodhuesit e ndryshëm shqiptar, është ndërtimi, janë qytetarët të cilët paguhen me euro, që kanë pagat me euro dhe nuk janë pak, janë mbi 60.000 vetë, është arsimi privat, janë dhe qytetarët të cilët depozitat i kanë euro dhe normalisht ato kanë një humje. Zgjidhjet mund të jenë disa, por vetë përfaqësuesit e këtyre bizneseve ndahen në disa qëndrime, kur flitet për ndërhyrjen që qeveria mund të bëjë në kursin e këmbimit. Unë mendoj që problemi i kambios nuk ka problem që ne duhet t'ja kërkojmë shtetit, sepse kambio është një produkt i një malli që është në tregë si gjithë mallat e tjerë. Unë mendoj që shteti me anë të mekanizmave të vetë mund të nërhyjë për ta lehtësu këtë situatë, ndoshta me nërhyrje financiare të kërkojnë mundësi që ta përballojmë përkohësisht këtë, por unë mendoj që ne duhet të orientohemi drejt një standardi tjetër, made in Albania. Ne duhet të merrna me qeverinë me probleme të tjera, jo me erën. Pra ne duhet të kërkojmë qeverisë, thëmë me atë mendën time, që ne të marrim një studio ligjore që të na përgatisin një projekt që t'i drejtohet në qeverisë. Përfaqësuesit e sektorit të manufakturës thonë se nga janari i vitit 2024, nëse nuk ka një zgjidhje të shpejtë nga qeveria, kriza do të thellohet dhe minimalisht në ditë do të largohen nga puna 30 punonjës.